Pikpyetjen mbi cilësinë e produkteve që konsumojmë na shoqërojnë në përditshmërinë tonë. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit është institucioni përgjegjës mbi këtë çështje që shoqërohet vazhdimisht me diskutime. Sokrat Llupo, inspektor pranë AKU Durrës, tregon për Adrianet se për periudhën janar-maj 2021 janë kryer 1005 inspektime, ku janë azgjësuar 6.82 ton produkte ushqimore jashtë normave të përdorimit. Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, drejtori rajonale Durrës konkretisht, punon në zbatim të një plani punë të miratuar nga Ministri i Bujqësisë. Dhe për periudhën që nga janari deri sot, ne kemi realizuar gati 1005 inspektime. Edhe gjatë këtyre inspektimeve, inspektorët kanë parendruar 402 subjekte për problemet atike që kanë gjetur në gjatë inspektimit. Emra masa me gjobë në 4 raste, janë bërë blokime, janë azjesuar 6.82 tonë produkte ushqimore që kanë qenë në kufit në jashtë normave përdorimit. Gjithashtu, janë marrë 208 mostra për produktet ndryshme dhe janë qënë në laboratorin e Sovin Tiranë dhe laboratorin që është në autoritetin kombëtar për ushqimin në Durrës. 76 ka qenë numri i denoncimeve të kryera nga konsumatorët gjatë 5 muajve të parë të këtij viti. Ka dhe denoncime nga qytetarët dhe konkretisht për periudhën nga janari deri sot ka pasur 76 denoncime, të cilat janë verifikuar në mënyrë serioze nga inspektor dhe për çdo rast ka pasur masa, nëse ka pasur nevojë për marrje mase ose që s'ka pasur probleme, ka vazhduar punën e tij. Por si duhet të veprojë një qytetar kur konstaton problematika të ndryshme të këtyre produkteve? Një konsumator kur shikon në një market, në supermarket ose diku tjetër një ushqim që mendon që ai që është i skaduar, i ka kaluar afatet skadencës në etiketën e tij, ata i me njëherë bën denoncimin ose tek drejtoria e përgjithshme, tek kemi numrin e jeshil ose te info, tek në internet, ose vjen me një shkres dorë këtu drejtoria dhe ne i me dyrur ta qëmë dhe në fund shqetsimin e subjektit, ose të personit që ka bërë kesë për të, që ka këtë problem, dhe më thëmë, në sëmë në raketë. Inspektori i AKU Durrës tregon se nëse gjenden produkte jashtë afatave të përdorimit, blokohen dhe më pas azgjësohen. Një produkt që gjenden me afatet skadura, në moment e i merët mas blokimi nga ana e inspektorve, dhe që ndronë i blokuar dhe një moment e që azgjësohet nga subjektin bashkëpunim dhe me institucionet tjera të shtetit shqiptar. Ndërkohë, analizat e mostrave mundësohen nga laboratori i cili gjendet në ambientet e këtij institucioni, ndërsa për rezultate më të specializuara, ato dërgohen në Tiranë. Ne kemi laboratorin këtu, të laboratorin tonë, ka dhe laboratori i SUV-it Tiranë. Si mas, këj laboratori jonë bënd tisa analiza për produktet, ato analizit kësi për laboratori jonë këtu, ne e qëmë të i SUV-it Tiranë dhe e shëmbulluar komplet mostrat analizohen në gjithë aspektet e tyre. Janë shumë kritere për të plotësuar nëse vendos të hapësh një subjekt tregtar, thot inspektori i AKU Durrës Sokrat Llupo. Çdo subjekt që e hap aktivitetin e ka të qartë nëpas legjislacionit fuqi se si veprohet, se janë shumë kritere që do të hapësh një biznes. Dhe tan ai që nuk e ka iden, domethënë ose nuk e njeh mirë këtë punë, vjen tek drejtoria jonë këtu, merë udhëzimet për kase dhe vazhdon punën normalisht. Afrimi i sezonit turistik duket se do të intensifikojë inspektimet. 1423 të tilla janë planifikuar gjatë muajve të verës, ndërkohë që pritet edhe urdhër përkatës për monitorimin dhe plan veprimin në terren. Në planin miratuar që ne vazhdojmë punimin, që vazhdojmë punën në inspektimet të përditshme, është planifikuar edhe për periudhën maj-shtator, periudhën turistike, janë planifikuar 1400 inspektime për subjektet që ushtrojnë aktivitetin në zonat turistike. Plus kësaj, ne presim urdhën e drejtorit përgjithshëm të Tiranës për monitorimin dhe plan veprimi për gjithë sezonin dhe për subjektet e reja që i futen në veprim, edhe për subjektet që i rihapen, se ka subjekte që punojnë vetëm në mënyrë sezonale. Prandaj po jemi në plan veprim për të kontrolluar gjithë zonën e bregut, jo vetëm bregut, por edhe zonën turistike të tjera të Durrësit.